Auditi i realizuar në dogana për 6 mujorin e parë të këtij viti ka konstatuar një sër parregullësish, të cilat kanë ndikuar në performancën e këtij institucioni. Sipas raportit të publikuar në faqen zyrtare të doganës shqiptare, theksohet se niveli i arkëtimit të të ardhurave është i dobët dhe se borxhi doganor është në shifra jashtëzakonisht të larta. Nga analiza sipas strukturës së të ardhurave rezulton me mosrealizim, zëri akciza dhe renta minerare. Raporti vlerëson se ka mangësi si në drejtim të organizimit të punës, të mbikëqyrjes së subjekteve, ashtu edhe në administrimin e dokumentacionit. Ndër të tjera, raporti i auditit ka konstatuar një sër rastesh kur në praktikat doganore dokumentacioni bashkangjitur nuk e justifikon përdorimin në vlerësimin doganor të metodës së transaksionit dhe nga ana e doganës nuk janë aplikuar vlerat e të dhënave të disponueshme ose janë aplikuar vlera më të ulta se këto të dhëna. Po ashtu theksohet se janë gjetur raste ku ka pasur llogaritje gabim të koeficienteve të rregullimit, si dhe mos plotësim të praktikave doganore me librezat e mjeteve. Në përfundim, auditi rekomandon në respektimin e kuadrit ligjor e nënligjor të rregullave dhe kontrolleve të vendosura mbi funksionimin e sistemeve kryesore të vlerësimit doganor, klasifikimit tarifor dhe origjinës së mallrave, të funksionimit të regjimeve doganore dhe të kontrollit të brendshëm. Ky audit nxjerr edhe një herë në pa debatin e madh se performanca e dobët e administratës doganore ka sjellë edhe gropën më të madhe në buxhet.